Fjala bën mu hulce, burri jam ullë që. Me pas dash qatë shumë, e kishe pagu ulcën 10 euro 15. Nuk pe dësh një vetën qatë shumë. S'po qona, s'po qona, s'po qona, vlla. S'ka më qu, se s'jena të fluturu 10 orë, një orë fluturim kena. Videon e kalu me të tregova që më këtu për Kosovës dhe thash t'jaf tregoj historinë që mu ma hyp tensionin, që om acaron në pamas, është kur fluturaj me një aeroplan që është full me shqiptar. Smoj, smoj, smoj. Prej as deri në zhë gjithë shka më doku që shkon gabim. Në aeroport të Prishtinës, fillon boarding, gjuhen krejt, jo, shqiptari nuk e di shka është me kriju një ren. Një, jo ren, jo ren, po ren. Renin, apo di kështu një ka një, gjuhën prej çdo ane, këtë dojnë me himin në ren. Bitch, Ma i spari hin njerëzit që kanë pagu priority. Priority. Unë e kum pagu pak ma shtrejt që me hi ma shpejt. A pe din? Do me thënë, ku je nis, vlla? Ku je nis? Ku je nis? Ku je nis ti pare? A e ki pagu lekun me hongër burekun? Jo! Tani u maceroj shumë që ajo zoja atje, në vend që me qelë me hi priority, ta qeli ato të gjojtë shqiptarët me hyp në aeroplan. Fine, fine. Dyqysh tash bëj paqe me vete. Kur të hyp në aeroplan, s'di çka ndodh. Nuk e di çka ndodh. Do vim pi përparit, kanë hyp përpara, ulësën e kanë 40, do kanë hyp për mas, e kanë ulësën numër 2, edhe veç bohën guq ka midise. Së një alshojnë venin, bohët lug. Ani senin që e urrej maj shumti, që e ka një backpack të shpinës, edhe e fusin altë. Nërkom, o, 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 bitch. Nërkom, do, nëse e kini backpack, e shtin një herë nërkom. Kur ti shtin krejt kuferat nalt, edhe ka ven, mund është me shti fucking backpackin, qontën e krahit. Mund është me shti nalt. Jo ma herët. Me menze që jena ull krejt. Mas jena ull krejt, stewardesat po thojnën, zonja dhe zotri, për shkak se njëri nga pasagjerët ka pas diçka suspicious, diçka, që i thojnë be suspicious? Që i thojnë suspicious, Allahile? Për ta këshyre. Ka pas diçka dyshimt në valigje edhe u dashtën me qit personin nga avioni edhe tani fillojmë kontrollimin e çdo çante në aeroplan. Bitch. Bitch, unë më lëshoj fucking shpirti, thash, hajde bume, hajde bume, kena një bume, edhe ma e ki që do të gra aty për mas. Pianisin ata dhe po thojnë anglisht, "Please, we need you to cooperate with us." Me punu me ne, nëse kjo është valigja jote, thuj po ose jo. Pianisi, pi fundit unë në fund, e para ke jamja, tha, e kujna është kjo anglisht, tash, e jamja zamër, e jamja, tha mirë, janë nisë me ren, ato një dy gra për mas. Qka janë më i të i kontrollu qantat? Thash se kanë gjetë diçka dyshimt, kanë gjetë diçka dyshimt të një pasagjer, edhe janë të i këshyrë, mas ka, kuku qyqja neve, thash po, kuku qyqja neve. Bale, shqiptari, ti ka shtit kufjet këto, edhe nuk. Më hedh kemi thonë stewardess sa bën me ma dhon ato telefoni mi thonë zoja dhe zotri, jo po lop edhe lop. Ngani mirë. Qelni syt, ta kryna që të punë për 5 minuta dhe të nismi vlla. Mos vënomi fucking gjysore një orë. U dashin stewardessat mi nxjerr çon, çdo çon e kanë nxjerr, një ka një, një ka një, një ka një. U dash kemi bajt, kujna shke, dikujna, dikur i të beke, dikujna nërmen asi. Me të që pu, pa shpull gojës me t'ja qit dëgjusët, kufjet, vukmenat, pirjeshit a mja shti mrena në tru. Me menze që jena nis, me menze. Tani më qohen mi ndru venat, qohen mi ndru venat, ti thu kena fluturim dhe fala bën mu hulce, burri jam ulë që. Me pas dash qatë shumë, e kishe pagu ulcën 10 euro 15. Nuk pe dësh një vetën qatë shumë. S'po qona, s'po qona. S'po qona, vlo. S'ka më qu, se s'jena të fluturu 10 orë, një orë fluturim kena. Tani, a pen se qika jam aq të ullë? Qika 20 vjetë. Kështu që s'më ka ndohë se kisha thonë, a dhje qika jo të vetë po, a ha qika jo të vetë po, hec bacit për para, hec bacit për para, hec lo që kam lene qikën se gjisë kemi dhonë kësa një orë fluturim.